Do me thënë që sa hapa të derë dhe del nga shpia përballesh me një lloj energjie që thua më mirë të futem, të shkoj të flej gjumë dhe mos çohem më kurr nga ky gjumë. Do me thënë ty të humbet dëshira për të jetuar. Do bësh ti do flasësh, edhe Lola do flasë, po Lola të tregoj unë. Ku do brenda ti? Në angur disi, por njerëzit janë gati për dhunë fizike kur do herë, domethënë. Mjafton një stimul shumë i vogël. Mjafton thjesht të vetë vetë, mjafton thjesht dalësh me tualet edhe kjo gjë i provokon njerëzit. Pra, jemi shtresa më vulnerabël ndë Ti jesh trans do thotë që të kesh mungesën e shërbimeve. Ti jesh trans do thotë që dhe të shkosh për kafe, ka shumë mundësi që të thonë bi nga lokali se nuk të shërbej. Pra do thotë që është komuniteti më i diskriminuar dhe më i përjashtuar dhe më i dhunuar në Shqipëri, krahasuar me çdo komunitet tjetër.